Zëvendës Ministria e Integrimit Eralda Çani deklarojnë nga qyteti i Koplikut se reformimi i administratës publike do të ketë shtrirje në nivel vendor. Ajo u bëri të ditur gjithashtu zyrtarve të bashkisë Malsi e Madhe, se ndër prioritetet e integrimit në Bashkimin Evropian është lufta ndaj korrupsionit. Raportet e këtyre dy viteve të fundit, pas marrjes së statusit të vendit kandidat, kanë përqendruar vëmendjen tek pesë prioritete kryesore, që ishin dhe vazhdojnë të jenë ende: përmirësimi i administratës publike në nivel qendror, në mënyrë të padiskutueshme në nivel vendor, më thënë, kur flitet për administratë publike, të mos na gënjej mendja që flitet vetëm për ministrit, në mënyrë absolute, flitet për çdo nivel të administratës publike dhe sigurisht pas reformës territoriale, vëmendja është përqendruar dhe komunikimi i Bashkimit Evropian është përqendruar një çik më shumë se më parë në sa standardet e administratës publike po respektohen dhe do të vijojnë të respektohen në nivel vendor. Sipas profesuesit të Universitetit Marin Barleti, Dorian Jano, raportet për ecurinë e Shqipërisë nuk janë as pak të kënaqshme. Vlerësime me që kanë për BE-ja, përsëri vije të re që në shumë sektor progresi i Shqipërisë ka qenë i limituar. Dhe rastet ku Shqipëria ka pasur progres të mirë, është i pakët, vetëm në tre raste mund të identifikojmë, dhe le të themi sektori apo kapitulli ku Shqipëria ka pasur një vlerësim pozitiv është kapitulli politikës së jashtë. Juristja Erida Skëndaj foli më tej për ligjin e vettingut dhe sanksionet që pritet të sjellë ky ligj ndaj zyrtarëve. Është miratuar ligji vetting, do t'i nështrohen kontrollit nëse kanë lidhje ose jo me segment të caktuar kriminal, dhe së treti do t'i nështrohen kontrollit të aftësisë së tyre. Këto deklarata u bën ambientet e Bashkisë Malsi e Madhe në kuadër të diskutimeve që ka organizuar Rrjeti i Informimit të Bashkimit Evropian në Shqipëri. Pjesëmarrës ishin anëtarë të Këshillit Bashkiak të Malsisë së Madhe, si dhe të rinj të zonës. Pa diskutueshme se